Islami ka disa mësime tepër të çuditshme. Këtë gjë po e them në formën më delikate që mund të thuhet, por në shumë raste kur shohim mësimet e Islamit përballemi me urdhërime që janë tepër absurde. Dhe në lidhje me këtë gjë pyesim veten se si ka mundësi që Muhamedin nuk e kanë zënë me shkelma kur ua ka thënë këto gjëra bashkëkohësve të tij. Si shembull, do të shohim zgjidhjen që i jepet problemit në vazhdim. Supozoni se një burr dhe një grua të cilët nuk janë të martuar me njëri tjetrin për arsye nga më të ndryshmet duhet që të qëndrojnë së bashku. Mund të supozojmë se bashkëshorti i një gruaje është i papunë dhe merret me punët e shtëpisë, ndërkohë që gruaja e tij duhet të shkojë në një udhëtim pune me një burr tjetër. Si mund të sigurohemi që kjo grua të mos e tradhtojë burrin e saj me burrin me të cilin po udhëton për punë? Ky problem që paraqitëm më sipër i është paraqitur edhe Muhamedit, dhe për këtë problem Allahu u angazhua që të jepte zgjidhjen. Allahu në urtësinë e tij të përjetshme shpalli në Kur'an se për të shmangur kontaktet seksuale ndërmjet gruas dhe burrit me të cilin ajo po udhëton, është e nevojshme që gruaja duhet t'i japë gjithë 10 herë këtij burri. Sipas Allahut, ky veprim teknikisht e bën gruan nënën birësuese të burrit, dhe rrjedhimisht ata nuk do të tundohen që të kryejnë marrëdhënie seksuale. Por nëse e mendon me kujdes, 10 dhënie xhiri janë shumë. Mos u mërzisni, edhe për këtë problem Allahu e ka zgjidhjen. Edhe pse Kurani supozohet se është fjala e përjetshme e Allahut, në fund Allahu e ndryshon mendjen e tij të përjetshme në lidhje me nevojën e dhënies 10 herë të xhirit. Në fund rezulton se 5 dhënie xhiri janë të mjaftueshme. Tek hadithet e Muslimit, në hadithin me numër 3598 lexojmë: u transmetua nga Amra se ajo dëgjoi Aishën të thoshte kur ajo po përmendte se çfarë lloj gjithënie e bënin një person mahram. Ajo tha se 10 dhënje xhiri të caktuara u shpallën në Kur'an, pastaj gjithashtu u shpallën 5 dhënje xhiri të caktuara. Termi mahram i referohet personave me të cilët nuk lejohet që të martoheni apo të kryeni marrëdhënie seksuale. Vini re se Aisha thotë se këto vargje u shpallën në Kur'an. Le të lexojmë një tjetër hadith, tek Sahih Muslimi në hadithin me numër 3597 lexojmë: u transmetua se Aisha tha: ndërmjet gjërave që u shpallën në Kur'an, ishte se 10 dhënje xhiri të caktuar e bëjnë një person mahram, dhe më pas kjo u shfuqizua dhe u zëvendësua me 5 dhënje xhiri të caktuara, dhe lajmtari i Allahut vdiq kur kjo ishte ndërmjet gjërave që u recituan nga Kur'ani. Pra Allahu shpalli 2 vargje të Kur'anit në lidhje me dhënien e xhirit një të rrituri. Një varg kërkon 10 dhënje xhiri, e cila më vonë u shfuqizua me një varg të dytë që kërkonte 5 dhënje xhiri. Aisha thot specifikisht se kjo ishte ndërmjet vargjeve që recitoheshin në Kur'an kur vdiq Muhamedi. Por ju mund të lexoni Kur'anin që ne kemi sot derisa t'ju plas truri dhe nuk do të gjeni asnjë prej këtyre vargjeve. Pra çfarë ka ndodhur me këta vargje? Aisha i jep përgjigje kësaj pyetje tek Sunan Ibn Majah në hadithin me numër 1944 ku dhe lexojmë: u transmetua se Aisha tha: vargu i vrasjes me gur dhe i dhënjes së xhirit një të rrituri 10 herë u shpall, dhe letra ishte me mua në një jastëkun tim. Kur lajmtari i Allahut vdiq, ne ishim të shqetësuar me vdekjen e tij, dhe një dele e butë erdhi dhe e hëngri atë. Versioni i shekullit të 7 se një qen më hëngri detyrat e shtëpisë, me sa duket ka qenë një dele më hëngri vargjet e Kuranit. Kjo shpjegon zhdukjen e vargut që kërkon dhënien e xhirit 10 herë, por as vargu tjetër i cili urdhëron 5 dhënie xhirit nuk është në Kuran. Pra mund të arrim në përfundimin se të dy vargjet në lidhje me dhënien gjinit të rrituri u hëngrën nga delja e Aishës. Tani, a ishte ky thjesht një aksident, apo ishte një komplot i errët? Le të shohim nëse mund të zgjidhim misterin e vargut që mungon. Rasti fillon me një grua të quajtur Sahla. Tek hadithet e Muslimi lexojmë hadithin me numër 3600 ku thuhet: u transmetua se Aisha tha, Sahla bin Suhail erdhi të profeti i Allahut dhe tha: o lajmtari i Allahut, unë shoh shenja pakënaqësie në fytyrën e Ebu Hudaifës. Ky ishte burri i saj, kur Selimi, i cili ishte aleati i tij, hyn në shtëpi. Profeti tha: jepi gji. Ajo tha: si mundem t'i jap gji atij? Ai është një burr i rritur. Lajmtari i Allahut qeshi dhe tha: e di që ai është një burr i rritur. Kjo duket sikur është buzëqeshja më rënqethëse që ka ekzistuar ndonjëherë. Pra burri i Sahlës ishte i shqetësuar në lidhje me këtë burr të rritur që i vjen rrotull gruas së tij. Përgjigja e Muhamedit në lidhje me këtë fakt ishte se ajo duhet të vendoste gjoksin e saj në gojën e këtij burri vazhdimisht. Çuditërisht Sahla bëri saktësisht atë që Muhamedi dhe Allahu urdhëruan. Ajo vendosi gjoksin e saj në gojën e Selimit në mënyrë që ai ta thithte dhe ky veprim qetësoi burrin e saj. Si është e mundur kjo gjë? Është e mundur sepse ai i besonte Muhamedit.
Me vete ai mund të ketë menduar, e po Muhamedi dhe Allahu thonë se nëse lejoj këtë burr që t'i thith gjirin gruas time disa herë, nuk kam përse të shqetësohem në lidhje me atë që ata bëjnë kur largohem për fundjavë. Ndjehem shumë më mirë tani që thithat e gruas time janë në gojën e këtij burri. Kushdo që do të shoqërohet me gruan time ndërkohë që unë jam jashtë qytetit mirë se të vi, ka gjirë për të gjithë, Allahu Akbar. Për pak kohë, gratë e Muhamedit ishin dakord me këndvështrimet e Allahut në lidhje me dhënien e gjirit të rriturve. Kur gruaja e Muhamedit, Hafsa, donte të kalonte kohë me një burr, ajo e dërgonte burrin të e motra që të pinte gji. Te Malik Muvata në kapitullin 30 në seksionin 1 me numër 8 lexojmë. Hafsa al-Muminin, nëna e besimtarve, dërgoi Asim ibn Abdullah ibn Sad të e motra, Fatime bint Umer ibn al-Khattab, që ajo t'i jep të gji atij 10 herë kështu që ai mund të vinte për ta parë. Ajo e bëri, kështu që ai erdhi për ta parë. Hafsa nuk mund t'i jep të gjia Simit, sepse ajo nuk kishte fëmi, kështu që ajo kishte të motrën për t'i dhënë gjia ti 10 herë, gjë e cila e transformon atë në nipin e birsuar të Hafsës. Me gjitha të në vazhdim shumica e grave të Muhamedit, duke përfshir Hafsën u mërzitën në lidhje me këtë praktik. Pasi e ri tregon historinë në lidhje me Muhamedin që urdhëron gruan e Ebu Hudaifës që t'i japi gjinë një burri të rritur, Malik Muvata në kapitullin 30 në seksionin 2 me numër 12 vazhdon të na thotë. Aisha Muminin, nëna e besimtarve, e mori këtë gjë si precedent për të gjithë burrat që ajo donte që të ishin në gjendje që të vinin për të atakuar. Ajo urdhëroi të motrën, Kulthum bint Abi Bakr as-Siddiq dhe vajzën e vëllait të saj që t'i jepnin qumësht cilido burri që ajo donte që të takonte. Pjesa tjetër e grave të profetit nuk lejonin askën të vinte të ato duke pirë gji. Ato thanë, jo për Allahun. Ne mendojmë se ajo që lajmëtari i Allahut urdhëroi Sahlën bint Suhail për të bërë ishte vetëm një privilegj në lidhje me dhënien gji vetëm Selimit. Jo, për Allahun. Askush nuk do të vijë mbi ne me anë të dhënjes së gjirit. Të njëjtën gjë e gjejmë dhe te hadithet e Muslimit, ku në hadithin me numër 3605 lexojmë se gruaja e Muhamedit Salama deklaron: gratë e tjera të profetit refuzonin që të pranonin këtë bazuar në dhënien e gjirit një të rrituri. Ato i than Aishës, për Allahun, ne mendojmë se ky është një lëshim të cilin lajmëtari i Allahut e bëri vetëm në rastin e Selimit. Askush nuk do të hyjë mbi ne apo do të na shohë mbi bazën e këtij lloji dhënie gjiri. Pra gratë e Muhamedit po pretendonin se urdhri për t'i dhënë gjinjë të rriturit u aplikua vetëm për gruan e Ebu Hudaifës në rastin e Selimit. Pa dyshim që ky shpjegim nuk funksionon për tre arsye. Arsyeja e parë është se ekzistoni dy vargje të Kuranit në lidhje me dhënien gjinjë të rriturit. Nëse njëri nga vargjet ishte vetëm për t'i shërbyer gruas së Hudaifës, vargu tjetër nuk mund të ishte për atë. Arsyeja e dytë është se ne e dimë që grua së Ebu Hudaifës u tha që të ushqente Salimin 5 herë. Pra situata me Ebu Hudaifën u ngrit pasi vargu që kërkonte 10 dhënie gjiri u shfuqizua. Pra vargu që kërkonte 10 dhënie gjiri nuk mund të jetë shpallur në lidhje me gruan e Ebu Hudaifës. Arsyeja e tretë siç dhe e pam është se gruaja e Muhamedit, Hafsa, përdorte motrën e saj që t'i jepte gji burrave 10 herë, që nënkupton se kjo gjë praktikoi përpara se Ebu Hudaifa të shqetësoi në lidhje me gruan e tij dhe Selimin. Pra nuk ka asnjë mundësi që urdhri i dhënies gjinjë të rriturit të aplikoi vetëm në një rast specifik, dhe gratë e Muhamedit këtë gjë e dinin shumë mirë. Por ndërkohë ato përdorën interpretimin e tyre të pavërtet verbal për të mos e pranuar këtë praktikë. Me sa duket gratë e Muhamedit kanë pasur më shumë kuptueshmëri se burri dhe zoti i tyre. Ato e kuptuan se sa budalallët ishte për një grua të rritur të vendoste gjirin e saj të zhveshur në gojën e një burri të rritur në përpjekje për të shmangur tensionet seksuale. Ato e kuptuan se ishte absolutisht qesharake që Aisha të vazhdonte të dërgonte burra për të pirë gjithë të gjokset e motrës dhe të mbesave të saj sa herë që ajo donte të ishte vetëm me një burr. Dhe për surprizë vargu që urdhëronte këtë praktik, një praktik që gratë e Muhamedit e shihnin si të neveritshme, u zhduk pasi Muhamedi vdiq. Me sa duket dikush e la derën e vathës së deleve të hapur me qëllim. Ka vetëm dy mundësi reale për këtë rast, ose Aisha në dëshirat e saj qëndroi besnike për të ruajtur Kur'anin, dhe gratë e tjera të Muhamedit komplotuan për të dërguar një dele të uritur në shtëpinë e Aishës që t'i hiqnin qafe botës një prej mësimeve më qesharake të historisë, ose përderisa Aisha kishte kopjen e vetme të shkruar të vargjeve, gratë e tjera të Muhamedit mund ta kenë bindur Aishën që t'i zhdukte këto vargje. Mua më pëlqen të pranoj si të vërtet variantin e dytë. Është qartë se Aisha në fillim e miratoi urdhrin e Allahut për t'i dhënë gjithë të rriturve, por duhet të përmendim gjithashtu faktin se ajo ishte gjithashtu shumë e re dhe në ndikimin e Muhamedit në kohën kur kjo praktik u shpall. Kur Muhamedi vdiq, Aisha ishte 18 vjeçë.
Në këtë kohë, ajo e kishte mësuar se nëse një grua donte të shmangte tensionet seksuale, ideja më e mirë është që të mbante gjoksin e saj larg nga goja e meshkujve. Por ka dhe një provë tjetër që mbështet idejnë e përfshirjes së Aishës në komplotin e derës së vathës së Deleve. Delia nuk hëngri vetëm vargun e Kuranit në lidhje me dhënien gjinje të rrituri. Ajo hëngri gjithashtu vargun e Kuranit në lidhje me vrasjen me gur të grave që shkelin kurorën. Në një situatë, Aisha u akuzua për tradhëti. Nëse Muhamedi nuk do të kishte marrë një shpallje të veçantë duke shpallur atë të pafajshme, atë mund të kishin vrarë me gur. Akuza për tradhëti ishte një prej arsyeve se pse ajo u tregua kaq e kujdesshme në lidhje me faktin e dhënies gjiburave të rritur dhe që mbante motrën dhe mbesat për ta ndihmuar që të ndiqte këtë rregull. Ajo po përpiqej që të mbronte veten. Nuk na duhet Sherlock Holmesi që të zbulojmë frikën e Aishës në lidhje me vargun e vrasjes me gur, dhe Delia e saj hëngri të vetmen kopje që kishte të shkruar këtë varg. A mos është kjo një rastësi? Jo, me bindje mund të themit se është një komplot. Vargu në lidhje me dhënien gjinje të rrituri, së bashku me vargun e vrasjes me gur, ishin viktima të një prej rasteve më pak keqdashëse në histori. Vdekje nga një dele. Për ju musliman që po e shikoni këtë material, këtu janë 10 gjëra për të mbajtur mend. Së pari mos harroni se gratë e Muhamedit dinin më shumë në lidhje me natyrën njerëzore se ç'dinte Allahu. Pra gratë e Muhamedit ishin me më shumë dije se Allahu. Së dyti mos harroni se në Kur'an, në surën El Hijr, surja 15, në vargun 9, Allahu premton që do të ruaj Kur'anin nga ndryshimet. Por gratë e Muhamedit ishin në gjendje që të shkatëronin vargjet të Kur'anit. Pra, gratë e Muhamedit ishin më të fuqishme se Allahu, dhe po kështu ishte dhe Delia. Zoti juaj nuk mundi të mbronte Kur'anin për një dele. Së treti mos harroni se gratë e Muhamedit patën guximin që të hiqnin këtë mësim të tmerrshëm prej Kur'anit. Kështu ato ishin më të mëdha në mirësi se Allahu. Pyetja që bëjmë në këtë rast është se nëse gratë e Muhamedit ishin më të ditura, më të fuqishme dhe më të mira se Allahu, pse adhuronin Allahun? Së katërti mos harroni se nëse gratë e Muhamedit ishin të gatshme që të shkatëronin me qëllim vargjet të Kuranit, duket se ato mund të kishin kuptuar se ishin martuar me një profet të rrem. Fatkeqësisht për to, përderisa dënimi nëse largohesh nga Islamit është vdekja, u duhej të heshtnin në lidhje me femohimin e tyre. Së pesti mos harroni se shumë musliman në ditët e sotme nuk besojnë në doktrinën e shfuqizimit, doktrina që thotë se disa vargje të Kuranit shfuqizojnë ose anulojnë vargje të tjerë të Kuranit, por shkrimet tuaja më të besuara janë të mbushura me shembuj të vargjeve të Kuranit që shfuqizojnë vargje të tjera të Kuranit. Përse muslimanët modern besojnë të kundërtën e doktrinës ortodokse islamike? Së gjashti mos harroni se ju besoni se Kurani është i shkruar në pllaka të përjetshme në qiell, por vini re se këto pllaka të përjetshme janë të papërputhshme. Një varg i Kuranit të përjetshëm thotë se janë 10 dhënie xhiri që kërkohen për ta bërë një burr një mahram. Një varg tjetër i Kuranit të përjetshëm thotë se 5 dhënie xhiri kërkohen për ta bërë një burr një mahram. Kurani është përjetësisht i papërputhshëm. Së shtati mos harroni se Kurani që ju lexoni sot është i ndryshëm prej Kuranit të përjetshëm. Cili është më i mirë? Së teti mos harroni se drejtuesi tuaj musliman ju thonë se Kurani është ruajtur përsosmërisht, edhe pse i kanë lexuar të njëjtat shkrime që vazhdojt ju citojmë ne vazhdimisht. Drejtuesi tuaj e din se sipas shkrimeve tuaja më të besuara, kapitujt të tërë të Kuranit kanë humbur, pjesë të mëdha të Kuranit kanë humbur, vargje kanë humbur, fraza kanë humbur. Dhe ndërkohë ata ju thonë se Kurani është ruajtur përsosmërisht, deri në detaje, që prej kohës që ju shpall Muhamedit. Ata e thonë këtë gjë sepse juve kjo gjë ju jep besueshmëri te Kurani. Por besimi juaj bazohet mbi mashtrim. Së nënti mos harroni se nëse drejtuesi tuaj vazhdojnë t'ju gënjejnë në lidhje me historinë e Kuranit, për çfarë po ju gënjejnë tjetër? Dhe së dhjeti mos harroni se nëse drejtuesi tuaj janë ata që po ju gënjejnë, dhe unë jam ai që po ju them të vërtetën, përse i natoseni me mua,